Edhe sot do të bëjmë një mesazh të veçantë, ose kemi një mesazh të veçantë nga Mateu kapitulli 5, dhe pasazhi paralel që lexoi Astriti pak më herët, imito vetëm Atin, tënd, qiellor dhe jo botën. Por si gjithmonë, me lejoni të fillojmë me disa pyetje. Pothuajse të gjithë njerëzit në fakt flasin për dashurinë, apo jo? Dhe të gjithë gjykojnë sipas një standardi të dashurisë. Por secili prej nesh tash ka një standard, apo jo, mbi cilën e gjykon çfarë është, çfarë nuk është, çfarë bën, çfarë nuk bën dashuria. Por pyetja që un kam është, a është standardi ynë sipas standardit të Atit ton qiellor, sipas shembullit të Perëndisë? Ne të gjithë si njerëz, në fakt, duam që të tjerët na duan neve, dhe ne dallojmë kur të tjerët nuk na duan neve, por problemi zakonisht është që ne nuk dallojmë kur ne nuk i duam të tjerët. Apo jo? Gjithmonë ne ankohemi që të tjerët na duan, por nëse bëjmë atë lojën kush na do, kush nuk na do, delim që asnjëri nuk i duam njëri tjetrin. Se për shembull, Arta thot nuk më do, edhe unë i them Artës nuk më do, kështu që asnjëri nga ne nuk i duan njëri tjetrin, apo jo, se mendoni. Pra, kjo është zakonisht ajo loja që ne bëjmë si njerëz. Por edhe një pyetje është, çfarë ose cila është dashuria e vërtetë? Cili është parimi kryesor operues me cilën ju operoni në lidhje me dashurinë? Pra, kë doni, kur doni, si dhe pse doni? Pra, cili është ai parim kryesor që ju ndiqni? Cili është kriteri juaj i dashurisë? A kemi ne nga ana tjetër kapacitetin, aftësinë për të dashur të tjerët? Pastaj, më lejoni të bëj një pyetje tjetër. Të duam ata që na duan neve, ose vetëm ata që na duan neve. T'ju bëjmë mirë vetëm atyre që na bëjnë mirë neve. Të përshëndesim dhe të flasim me ata që na përshëndesin dhe që flasin me neve. Të bekojmë ata që na bekojnë. Të lutemi për ata që na interesojnë. Apo të mos ju bëjmë keq atyre që nuk na bëjnë neve keq. Apo çfarë do tjetër ngjashëm me këtë? A është kjo dashuri? Sipas Biblës. T'ua kthejmë me të mirë atyre që na bëjnë mirë. A është kjo dashuri? Ma solli këtë gjë dhe ja kthej unë atë gjë. A është kjo dashuri? Si veproni ju ndaj atyre që ju trajtojnë keq, ose ndaj atyre që ju mendoni se duhet ju trajtojnë ndryshe? Çfarë bëni kur ju nuk merrni pritshmërinë që ju keni? Ose pyetja tjetër që kam unë, pse i doni ju të tjerët? Çfarë ju shtyn? A i doni të tjerët për ata çfarë ju japin ju, ose çfarë prisni prej tyre? Ose pyetja tjetër është, nëse të tjerët nuk ju duan, a vazhdoni ju t'i doni ata? Pra cili është kriteri ose motivi që ne tregojmë dashuri? Cila është mënyra si ne i tregojmë këtë dashuri? Çfarë do t'ju bën të juve të tregoni dashurinë ndaj të tjerëve? A duhet të duam vetëm ata që mendojmë ne që janë njerëz mirë? Çfarë bëjmë neve ndaj atyre që edhe një herë na bëjnë mirë neve? Çfarë do të thoshte Zoti ynë Jezus Krisht për dashurinë tonë? Çfarë do të thoshte Jezusi për dashurinë tuaj? Çfarë do të thoshin njerëzit e tjerë për dashurinë tuaj? Për dashurinë time? Çfarë na dallon neve? Për çfarë dallohemi ne? Nga se njihen në fakt sipas Biblës dishepujt e Krishtit. Domethënë, kur ne themi, ok, ky person është dishepull i Krishtit, po si dallohet që është dishepull i Krishtit? Thjesht sepse thotë që është i krishterë? Pra, nga se dallohen, pra përsëri bijtë e Perëndisë. Dhe për t'ju dhënë përgjigje këtyre pyetjeve, ne do të shkojmë së bashku te predikimin e mal i Zotit tonë Jezus Krisht, pikërisht te Mateu kapitulli 5, vargje 43 deri në 48, le të lexojmë ato vargje. Pra, Mateu kapitulli 5, vargje 43 deri në 48. Në fakt, ky është një mesazh që kam qenë duke menduar, medituar vetë për një kohë të gjatë në këshillimin biblike që kam bërë, edhe Zoti ka vënë në zemër që të ndaj këtë mesazh me juve. Në një moment caktuar, ky mund duk mua momenti i përshtatshëm. Pra, Mateu kapitulli 5, vargjet 43 deri në 48. Ju keni dëgjuar se që thënë,
duaje të afërmin tënd dhe urrej armikun tënd. Por unë po ju them, duajeni armiqtë tuaj, bekojini ata që ju mallkojnë, u bëni mirë atyre që ju urrejnë dhe lutuni për ata që ju keqtrajtojnë dhe ju përndjekin, që të bëheni bij të Atit tuaj që është në qiell, sepse ai bën të lind diellin e tij mbi të këqijt dhe mbi të mirët, dhe bën të bjerë shi mbi të drejtët dhe të padrejtët, sepse po të doni vetëm ata që ju duan, çfarë shpërblimi do të keni? A nuk bën kështu dhe ta ngamblesit? Dhe nëse përshëndesni vetëm vëllezërit tuaj, çfarë bëni të veçantë? A nuk bën kështu edhe ta ngamblesit ose të paganët, mendoj se shpërkthimi më mirë në shqip, jeni pra të përsosur ashtu siç është i përsosur Ati juaj që është në qiell. Le të lutemi së bashku përpara se të shkojmë tutje që Zoti të na flasë përmes fjalës tij. O Atë, ne vim në praninë tënde të shenjtë. Vim si bijtë tu dhe lutemi Atë që ti do të na flasësh përmes fjalës tënde. Lartësoje emrin tënd. Na inkurajo, na nxit, na qorto, na bind, na ndrysho, na rrit përmes fjalës tënde. Që ne të pajisemi për çdo vepër të mirë, për të lavdruar emrin tënd të shenjtë dhe të madh. Në emër të birit tënd të dashur ne lutemi. Amen. Mirë, mesazhi që ne do të shkojmë së bashku është ky. Ne, dishepujt e Krishtit, qytetarë të rilindur të mbretërisë së Perëndisë, që kemi njohur Perëndinë dhe dashurinë e tij, Zoti dhe Shpëtimtari ynë Jezus na urdhëron të duam të gjithë njerëzit si veten tonë, madje edhe armiqtë tonë, duke ju bërë mirë dhe u lutur për ta, sepse vetëm në këtë mënyrë demonstrojmë që jemi bijtë e Perëndisë dhe jemi të përsosur si Ati ynë qiellor. Në fakt, do të shikojmë 7 komponentë të rëndësishëm të dashurisë së mbinatyrshme, hyjnore, që Zoti Jezus Krisht na urdhëron të kemi ne, edhe për arsyen për cilën ai na ka shpëtuar dhe na ka bërë dishepujt e tij dhe bijtë të Perëndisë. Pra, 7 komponentë të rëndësishëm të dashurisë së vërtet hyjnore. Do të shikojmë që duhet lindin për së dyti, do të shikojmë dashuria natyrore shtrembëron urdhërimin e Perëndisë, pastaj do të shikojmë urdhërimin e dashurisë hyjnore, mënyra e shprehjes së dashurisë hyjnore, demonstrimi i burimit të dashurisë hyjnore, baza e dashurisë hyjnore, dhe standardi që kërkon dashuria hyjnore. Unë ju inkurajoj që të mbani shënim, do t'i kalojmë njëra pas tjetrës, por le të ndalemi tek pika e parë. Le të ndalemi tek komponenti i parë i rëndësishëm i dashurisë së vërtet hyjnore, për cilën Jezusi na ka shpëtuar, na ka bërë bijtë e tij. Dhe le të shikojmë pra çfarë mbi gjitha që ne duhet të lindim për së dyti që të duam si Perëndia. Dhe ne shikojmë fakt këtë urdhërim të Zotit tonë Jezus Krisht, apo jo? Duani thot armiqtë tuaj, bekoni ata që ju mallkojnë, u bëni mirë atyre që ju urrejnë dhe lutuni për ata që ju keqtrajtojnë dhe ju përndjekin. Edhe pasazhi paralel bile thotë akoma më shumë që lexuam pak më herët Luka kapitulli 6. Por pyetja është, për kë është ky urdhërim? Kujt i drejtohet? A mund të bindemi ne këtij urdhërimi? Pra, a mund të doni ju në këtë mënyrë? Pra bëni pyetjen vetes tuaj. Në fakt, gjithçka që urdhëron Perëndia ose kërkon Perëndia nga njeriu përmbledhet në 2 urdhërime të mëdha. I bëra 6, po të pak janë 2. Pra, përmbledhen në 2 urdhërime kryesore. Jezusi thotë tek edhe keni në ekran, urdhërimi i parë dhe i madh është i Perëndisë për njeriu është: duaje Zotin Perëndinë tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd dhe me gjithë mendjen tënde. Dhe urdhërimi i dytë i ngjashëm me të parin është: duaje të afërmin tënd por si vetveten dhe i afërmi yt është çdo njeri, pra çdo njeri tjetër. Ose i afërmi yt, thotë Zoti Jezus Krisht, është çdo njeri që është në nevojë. Pra, gjithë urdhërimet e Perëndisë për njeriu përmbledhen në 2 urdhërime: duaje Zotin dhe duaje të afërmin tënd si vetveten. Por pyetja që shtrohet edhe një herë është: Jezusi madje thotë duani armiqtë tuaj. Pra, kjo përfshihet në këtë urdhërim, do ta shikojmë në duash të afërmin tënd dhe i afërmi ynë është armiku ynë. Por si çdo ta shohim, a është kjo e mundur të duam ne në këtë mënyrë, të duam siç thotë Jezusi, ose në saktë i bindemi këtij urdhërimi të Zotit tonë Jezus Krisht. Në fakt, Zoti Jezus Krisht, nëse keni parasysh Ungjillin sipas Jonit kapitulli 3, atje na tregon që ne duhet të rilindim për së dyti, në mënyrë që ne të duam Perëndinë dhe të duam të tjerët si vetveten. Dhe cila është problemi? Cila është arsyeja? Arsyeja është që në gjendjen tonë natyrore, ashtu siç ne lindim, ose siç kemi lindur, ne nuk jemi në gjendje, nuk e kemi kapacitetin, jemi tërësisht të vdekur në fajin e mëkate.
tërësisht të shturur, zvenitur nga mëkati, do të thënë shëmbulltyra që ne jemi krijuar pothuajse nuk shifet tek ne, dhe si rrjedhim ne nuk mund dhe nuk kemi kapacitetin as ta duam Perëndinë, dhe as të duam njëri tjetrin apo të duam të afërmin tonë për si vetveten. Nga natyra pra jemi të vdekur dhe në faje dhe mëkate. Pra para se të shpëtohemi, përpara se të bëheshim të krishterë, Zoti jetës tonë kush ishte? Vetja jonë. Dhe ne këtë donim më shumë se këtë do tjetër. Veten tonë. Pra problemi dhe gjendja në cilën na gjen Ungjilli është që na gjen neve duke në qendër të jetës tonë është vetvetja jonë, ne jemi Zoti vetes tonë dhe ne duam vetveten tonë më shumë se çdo tjetër. Dhe në fakt nuk e duam të afërmin tonë si vetvetja. Dhe jo vetëm kaq, por ne nuk kemi as kapacitetin, aftësinë për të dashur në këtë mënyrë. Prandaj ne kemi nevojë të shpëtohemi nga mëkati, kemi nevojë të shpëtohemi nga Jezu Krishti, kemi nevojë të rilindim për së dyti në mënyrë që të jemi në gjendje të bindemi këtij urdhërimi të Perëndisë, ose në fakt të Zotit tonë Jezu Krisht. Në fakt, shikoni edhe një pasazh që na thot qartë në lidhje me këtë. Është e para Gjonit kapitulli 4, vargu 7 deri 11. Edhe shikoni çfarë na thot apostulli Gjon. Shumë të dashur, le të duam njëri tjetrin, sepse dashuria është nga Perëndia dhe shikoni çfarë thot. Dhe kush është ai që do, ose kush është ai që ka dashuri? Ka lindur, thot, nga Perëndia dhe një Perëndinë. Ai thot që nuk ka dashuri që, siç thot Bibla, jo dashuri njerëzore, do ta shikojmë pak më vonë, nuk e ka njohur Perëndinë, sepse Perëndia thot është dashuri. Dhe në këtë është shfaqur dashuria e Perëndisë ndaj nesh, se Perëndia dërgoi birin e tij të vetëm lindurin në botë që ne rrojmë nëpërmjet tij, në këtë është dashuria. Jo se ne e kemi dashur Perëndinë, por Perëndia na ka dashur neve, dhe çfarë ka bërë ai? Ai dërgoi birin e tij për shlyerjen e mëkateve tona, shumë të dashur. Nëse Perëndia na ka dashur neve në këtë mënyrë, edhe ne duhet të duam njëri tjetrin në të njëjtën mënyrë. Pra vinë re, çfarë po thonë na thot edhe një herë apostulli Gjon? Burimi i dashurisë është Perëndia është dashuri, dhe vetmja mënyrë se ne mund të duam është të lindim nga Perëndia dhe të njohim Perëndinë dhe dashurinë e tij, dhe duke marrë nga dashuria e Perëndisë, ne bëhemi si një zorr, ose si zorr, si që është lidhur me burimin dhe është në gjendje të lëshojë dashurinë ndaj çdo njeriu që ka nevojë për të. Apo jo? Dhe Perëndia ka treguar thot dashurinë e tij, dërgoi birin e tij, jo se ne kemi dashur Perëndinë, Perëndia ka dashur ne, dhe Perëndia na shpëtoi neve në mënyrë që ne të duam njëri tjetrin në një mënyrë siç na do ai neve. Pra, edhe njerë, më lejoni të them këto që gjithë arsyeja e qëllimi dhe shpëtimi të Zotit tonë Jezu Krisht, që ai erdhi për të na shpëtuar, erdhi që ne të rrojmë përmes tij, apo jo, është që ne të na shpëtojë neve nga vetja jonë, të heqim vetveten tonë nga qendra e jetës tonë, që duam vetëm veten tonë, dhe së pari mbi gjitha të duam Perëndinë dhe të pastaj të duam të afërmin tonë, por si vetvetja, apo jo. Prandaj, çfarë bën Perëndia? Na rilind, na transformon natyrën tonë mëkatare, që ne ka në qendër dashurinë për veten tonë, në një natyrë të re, hyjnore, që ka në qendër Perëndinë dhe të afërmin tonë, duke dashur atë si vetja jonë. Edhe kjo në fakt na është treguar neve edhe tek Mateu, megjithëse unë u shpërndava në pasazhe të tjera, por edhe te Mateu 5. Kthehuni pak te Mateu 5. Mateu 5:7 është predikimi i Zotit tonë Jezu Krisht në mal, edhe që në vargjet e para të kapitullit 5, vargu 1 deri në 11, ai flet kryesisht për karakteristikat e dishepujve, si janë dishepujt e tij. Edhe mund të shikoni pak me vëmendje, të fillon që nga lumturia e parë, gjitha lumturitë të tjera më radh, pastaj jeta e tyre, dhe pastaj u tregon që drejtësia e dishepujve të tij do ta kalojë drejtësisë sipërfaqësore dhe hipokritët e farisejve, dhe ai thotë se si duhet jetojë një dishepull i Krishtit apo një bir i Perëndisë. Dhe ai shtjellon këtë gjë komplet në kapitullin 5 deri në 7. Dhe shikoni pak vim tek vargu 43. Ju do të keni dëgjuar, pastaj unë them juve, pra Jezusi është në gjendje të thotë atyre ju mund të bindeni urdhërimit tim, pse? Sepse jeni dishepujt e mi
Dhe pastaj vini te vargu 45 thotë që të bëhen për të qenë ose për të treguar që jeni bijtë e mi, pra vetëm bijtë e Perëndisë që kanë rilindur mund të bindën këtij urdhërimi dhe pastaj prapë vargu 48 çfarë thotë? Jeni pra të përsosur, ashtu siç është i përsosur ati juaj qiellor. Pra ky urdhërim, pra për të dashur të afërmin tonë për si vetë dhe njëkohësisht për të dashur armikun tonë, që është i afër me ynë, mund të përmbushet vetëm nga ata që janë dishepujt e Krishtit, që kanë rilindur nga Perëndia, janë në mbretërinë e tij, kanë dalë nga mbretëria e tyre, ku ata janë vetë Zot dhe vetë ato komandojnë, në mbretërinë e Krishtit ku Krishti është Zot dhe i bindin atij, dhe që në qendër të jetës tyre është Krishti dhe lavdia e tij. Pra, edhe një herë, vetëm këta mund të duan në këtë mënyrë. Vetëm këta kanë kapacitetin për të dashur në këtë mënyrë. Dhe për këtë gjë Jezusi na shpëtoi. Pra, nëse ne nuk jemi bërë të krishterë të rilindur përmes ungjillit të shpëtues të Jezu Krishtit, ne nuk mund të duam në këtë mënyrë. Është e pamundur. Pra, shikojmë komponentin e parë të rëndësishëm. Tani le të kalojmë te komponenti i dytë i rëndësishëm. Pra, mbasi jemi në gjendje, pra e kuptojmë se për kë është ky urdhërim, le të kuptojmë tani pak dashuria natyrore shtrembëron urdhërimet e Perëndisë. Në këto vargje, në fakt, vjet në kontrast dashuria, po të shikojmë gjithë vargjet që Jezusi po thotë, vjet në kontrast dashuria hyjnore me dashurinë tonë njerëzore, pra mënyrën se si do Perëndia, mënyrën se si duam ne si njerëz. Domethënë të parilindur. Edhe të rilindur, por që janë në proces shenjtërimi, apo jo. Dhe shikoni pikërisht në vargun 43. Çfarë shikojmë? Shikojmë se Jezusi na tregon se çfarë bën dashuria njerëzore. Pra Bibla na tregon që njerëzit kanë dashuri. Apo jo? Por dashuria mbi çfarë baze? Çfarë lloj dashurie është? Në fakt, shikoni çfarë thot Jezusi. Jezusi drejtohet dishepujve të tij dhe u thot kështu, edhe na drejtohet edhe neve. Ju thot keni dëgjuar se që thën, duaje të afërmin tënd dhe urrej armikun tënd. Pra Jezusi po thot që ju keni dëgjuar se ju dishepujt e mi keni dëgjuar se kështu është thënë. Edhe kush kishte thënë në fakt kështu? Ishin në fakt farisejt, mësuesit kryesor të Izraelit. Pra ata çfarë mësonin? Mësonin që duaje të afërmin tënd, por urreja armikun tënd. Por çfarë kishte ndodhur? Këta mësues fetar në fakt kishin hequr nga fjala e Perëndisë dhe kishin shtuar fjalës së Perëndisë. Dhe çfarë kishin hequr? Kishin hequr urdhërimin e Perëndisë dhe kishin shtrëmbruar kuptimin e fjalës së Perëndisë për ta adoptuar sipas natyrës tonë njerëzore mëkatare. Dhe për të mos bërë pikërisht atë që urdhëron Perëndia. Dhe ne në fakt jemi, si thuaç, në djallëzim tonë njerëzore, jemi mjeshtër të marrjes së fjalës së Perëndisë dhe e marrim atë dhe e përkthejmë atë në mënyrën siç e duam ne. Dhe në fakt e shikojmë këtë gjë. Në fakt po të shikoni fillimin e kësaj fraze që ku thotë do ta duash të afërmin tënd, vjen nga Levitiku kapitulli 19-18 dhe urdhërimi i plotë është të duash të afërmin tënd por si vetveten tënde. Dhe farisejtë kishin hequr këtë fjalën por si veten tënde. Dhe nga ana tjetër kishin shtuar fjalën tjetër që në fakt nuk gjendet në dhjetën e vjetër askund, urrej armikun tënd. Në fakt nuk kemi kohë, por të gjithë në fakt çfarë tregon në dhjetën e vjetër është që njëjtën mënyrë se si trajton të afërmin tënd, ka të njëjtat urdhërime si duhet të trajtosh armikun tënd. Kështu që nuk ka asnjë vend në dhjetën e vjetër ku thuhet të urresh armikun tënd. Në fakt ka urdhërime pra që të bëjmë të njëjtën gjë ndaj afërmit ton, sepse i afër me ynë, domethënë ndaj armikut ton, armiku ynë është i afër me ynë. Tani, pyetja është që shtrojmë është kjo gjë. Por me që kjo gjë është e natyrshme për njerëzit, pra për ne si njerëz është e natyrshme çfarë? Është shumë e natyrshme për ne edhe e pranueshme. Domethënë kapaciteti tonë njerëzor është e pranueshme të themi që po, duhet ta duash të afërmin tënd dhe është normale, duhet ta urresh armikun tënd. Apo jo? Kjo është mënyra se si ne mendojmë. Dhe këta mësues të ligjit e kishin adoptuar tamam fjalën e Perëndisë sipas atyre që sipas vetes tyre dhe sipas atyre të gjëra dhe ne në fakt si ungjillor ose kish protestante nuk i kemi shpëtuar kësaj gjëje dhe ne marrim fjalën e Perëndisë e kthejmë në mënyrën tonë për të na përshtatur neve atë çfarë ne duam të dëgjojmë.
Dhe besoj se kjo është e natyrshme edhe për ne. Na duket krejt normale e natyrshme që të duam ata që janë si puna jonë dhe të urrejmë ata që nuk janë si ne. Ky është i zi, unë jam i bardhë, që do ta urrej edhe. Apo jo? Ne shqiptarët jemi racista me qëra fjala. Apo duket e çuditshme. Së vërtet. Por e kundërta, edhe një herë, çfarë mendojmë ne? Ata janë ndryshe nga ne, ata janë të huaj, kështu që e natyrshme është ti urresh ata. Gjë e natyrshme është ti urrejnë. Është e natyrshme që ne të duam të afërmin dhe të urrejmë armikut. Apo jo? Ka në një që nuk është dakord me mua? Nuk s'ka nevojë të dakord me mua, dakord me shkrimin. Por çfarë do thotë fjala armik me qëra fjala? Fjala armik do thotë një kundërshtar armiqësor, apo jo? Dhe le të përpiqemi të kuptojmë se çfarë perceptojmë ne shpesh me fjalën armik ose çfarë thotë fjala Perëndisë. Një armik mund të jetë një që na urren neve dhe kërkon të na lëndojë ose të na krijojë probleme, na hap të lashët siç themi ne. Një armik mund të jetë dikush që ka bërë diçka ndaj nesh. Një armik mund të jetë dikush që është në anën kundërshtare politike. Ata që mendojnë dhe besojnë ndryshe nga ne. Kundërshtarë mund të jenë për shembull në fusha nga më të ndryshme dhe vërteta është që edhe atje ku ne nuk gjejmë armiq, ne shpikim armiq. Do me jemi shumë të aftë për ta bërë një gjë të tillë. Ne gjithmonë i gjejmë armiq vetes tonë dhe shpikim armiq vetes tonë. Do të thënë një arsye për të dashur sa më pak dhe për të dashur sa më shumë veten tonë. Është e kollajshme, ne thjesht kemi nevojë për disa ndryshime të mëdha me dikë dhe menjëherë ai bëhet armiku ynë. Por mund të mendojmë për armiq ata që janë armiqtë e kombit ton, serbët, grekët. Bëni një emër tjetër, këdoni. Ata që nuk kanë të njëjtat vlera me ne, ata që mendojnë ndryshe nga ne, ata që na shkelin neve interesat tona, ata që na kanë pushtuar. Por armiq mund të jenë edhe ata në shtëpi. Burri me gruan shpesh herë trajtojnë njëri tjetrin si armiq. Ne kemi armiq politik, armiq fetar, ata që edhe njëherë ndajnë dhe besojnë vlera të ndryshme nga ne. Ne mund të konsiderojmë armiq ata me të cilët ne punojmë. Ai na prish punë neve në punë. Ose dikë me cilën ne konkurrojmë. Armiku ynë mund të jetë mbase edhe dikush që e kemi rival në shkollë, ky merr nota më të mira. Mbase ne nuk e përdorim fjalën armik për ta, por mund t'i trajtojmë si të tillë edhe njerëz që na kanë lënduar, na kanë prekur, kanë bërë diçka ndaj nesh. Njerëz që na urrejnë dhe gjë e natyrshme është që na urrejnë dhe ne urrejmë ata. I urrejmë ata që bëjnë gjëra të ndryshme nga ne, besojnë gjëra të ndryshme, kam thënë disa herë mbase këtë. Çfarë ose ata që mendojnë që janë rrezik për ne. Do të thotë, ju mund të mendoni shumë gjëra të ndryshme që ne konsiderojmë armiq. Pyetja që shtrohet është kjo. Kush është i denjë për dashurinë tonë? Pra këtë duhet të duam. Pra a ka ndonjë person që ne nuk duhet ta duam? A ka ndonjë person që ju nuk duhet ta doni? Sipas standardit njerëzor ka disa njerëz që nuk ja vlen të duash. Domethënë ata nuk janë të denjë për dashuri. Ata nuk meritojnë dashurinë tonë dhe asnjëherë nuk do ta shkojnë në mend që të duam. Pra, mënyra se si ne mendojmë është ose kemi një marrëdhënie dashurie ose një marrëdhënie urrejtje. Nuk mund të ketë, domethënë gjithmonë kemi këtë lloj mënyre se si mendojmë. Por Jezusi ka një qasje tjetër. Apo jo? Ai ka një urdhërim tjetër. Ai fton ne të mos dëgjojmë veten tonë, të mos dëgjojmë botën, apo çdo mësues tjetër që mund ta ketë mësuar ne, po të dëgjojmë urdhërimin e tij. Urdhërimi i tij cili është? Që të bindemi pra nuk ka marrëdhënie dashurie dhe marrëdhënie urrejtje, ka vetëm marrëdhënie dashurie sipas Zotit tonë Jezus Krisht. Ai kërkon që ne të duam të afërmin ton, por si vetveten ton, dhe në këtë të afërmin ton përfshihet dhe armiku ynë. Armiku ynë është i afërmi. Ai kërkon që ne të duam armiqtë tanë. Ai kërkon dashuri në vend të urrejtjes. Ai kërkon të zënësojmë urrejtjen me dashuri. Ai kërkon dashuri në çdo lloj marrëdhënie.
Kjo është standardi i tij. Kjo është kërkesa e tij. Ky është urdhri i tij. Dhe pyetja që un kam është, edhe ne duhet kemi kujdes. E theksova pak më herët. Nga kush e kemi dëgjuar, se çfarë kemi dëgjuar? Ne mund të kemi dëgjuar nga mësues ose që keni dëgjuar edhe nga unë, nuk e di. Standardi është Krishti. Urdhërimi i tij. Kjo na çon neve pastaj tek urdhërimi i dashurisë hyjnore. Jezusi çfarë thotë? Por unë po ju them, duani armiqtë tuaj. Por ne dishepujt e Krishtit që kemi lindur nga Perëndia, që jemi bërë pjesë e mbretërisë së tij. Jezusi thotë, nuk ka vend për çfarë? Për urrëtie. As për armikun ton. Nuk ka vend për urrëtie në asnjë lloj marrëdhënie. Por vetëm dashuri. Urdhërimi në fakt i Jezusit është duani armiqtë tuaj. Që do thotë, Jezusi po thotë që kush do qoftë që është ai person që ne mendojmë që nuk e meriton dashurinë tonë, ai thotë duhet ta duam dhe duhet ta trajtojmë me dashuri. Të duash armikun tënd është e panatyrshme, është madje e huaj për ne. Saqë e vetmja mënyrë që ne mund të bindemi këtij urdhërimi është që të bindemi këtij urdhërimi, çfarë duhet ndodh? Duhet të rilindim. Duhet të shkojmë për ndihmë tek Perëndia. Perëndia duhet të na ndryshojë neve. Është e pamundur nga njerëzore të duash armikun. Nëse ju mendoni që e doni armikun si njëri që jeni mashtruar nga vetja juaj. Është interesante që Jezusi thot, pastaj me tutje, bekoni thot ata që ju mallkojnë, u bëni mirë aty që urrejnë dhe lutuni për ata që ju keq trajtojnë dhe ju përndjekin. Edhe ne në fakt kur ne lutemi për armikun ton, çfarë ndodh? Ne lutemi që Zoti të ndryshojë zemrat tona, ndryshojnë në fakt zemrat tona. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që në vend që të kemi një përgjigje të natyrshme, një përgjigje natyrore ndaj armikut ton, të kemi një përgjigje, një dashuri hyjnore në vend të urrëties të zënsojmë me dashuri. Pra pa punën e Perëndisë, përmes frymës së shenjtë, është e pamundur ta duash armikun. Fruti i frymës së shenjtë është në fillim fare kush është? Është dashuria. Po jo dashuri për atë që na duan neve, por për dashurinë hyjnore, atë që është vështirë të duash nga ana njerëzore. Pra ne nuk mund të duam armiqtë tanë nga vetja jonë. Pyetja që unë kam përsëri është kjo. Kë doni ju që nuk është i denjë për dashurinë tuaj? Pra mendoni për një sekond. Mendoni për një sekond. Kë doni ju që sipas jush nuk është i denjë për dashurinë tuaj? Pra a duam ne dikë që ne mendojmë se nuk duhet ta duam? Standardi i Perëndisë është ndryshe nga standardi ynë. Në vend që të na pyes Perëndia, kush nuk është i denjë për dashurinë tonë, Perëndia na pyet kështu: kë doni ju që nuk është i denjë për ta dashur? Ne mendojmë se armiku ynë nuk e meriton dashurinë, por Perëndia mendon të kundërtën. Sidoqoftë ai thotë duaj armikun tënd. Unë ju them thotë duajeni armiqtë tuaj. Pra është një marrëdhënie dashurie thotë në vend të urrëties. Do thotë që ta duash dikë edhe kur nuk e ndjen që ti ta duash atë. Pra dashuria nuk është thjesht një ndjenjë. Çfarë do thotë ta duash armikun tënd? Ne mund të mendojmë që dashuria është thjesht edhe një herë një ndjenjë e mirë. Ne mund të themi unë s'kam ndjenja të këqija, kështu që nuk urrej mirë. Por dashuria sipas Biblës është diçka më shumë se sa një ndjenjë e mirë. Dashuria është një vendim të bësh më të mirën edhe për armikun tënd. Për shembull, nëse fëmia juaj zgjohet në orën 3 të mëngjesit, ta supozojmë ka temperaturë ose do qumësht. Dëshira juaj e vetme në atë moment është të flini gjumë. Por nga që doni fëmijën tuaj, ju ngrini masën temperaturën, i jepni qumësht në gjithë më radhë, pavarësisht se si ju ndjeni. Por e vërteta është që kjo të duash fëmijën tënd është diçka e natyrshme. A nuk është se kërkon mund ose është diçka e natyrshme që të duash fëmijët e tu. Por të duash armikun tënd nuk është e natyrshme. Por Jezusi thotë ne duhet të bëjmë të njëjtën gjë ndaj armikut tonë, nëse armiku ynë ka një nevojë, ne duhet ta ndihmojmë atë. Do thotë që të shqetësohesh aq shumë për armikun tënd, sa ta mundësh dëshirën tënde, ta zëvendësosh urrëtitjen me dashuri dhe ta ndihmosh armikun tënd dhe ai të ndjejë dashuri. Edhe në fakt ne kemi te para Korintësve kapitulli 13, vargjet 4 deri në 8. Edhe ne shpesh e përdorim këtë pasazh për njerëzit që ne duhet i duam, por jo për armiqtë tanë.
Por le ta zbatojmë këtë pasazh në rastin e armiqve tanë. Mendoni për një moment një armik tuaj politik. Unë në fakt nuk mendoj se është drejt që ju duhet keni një armik politik, po le të supozojmë. Konkurrent juaj ose dikë që ka vlerat kundërta me ju, dikë që ju ka bërë keq, dikë që ju konsideroni armikun tuaj, pra një person që ju e konsideroni që nuk mund ta doni. Mendoni për një moment dhe dëgjoni se çfarë thot Jezusi ndaj nesh. Edhe ai thot kështu: dashuria thotë është e durueshme edhe ndaj armikut. Plot mirësi. Dashuria nuk ka smir. Nuk vën në dukje, nuk krekoset, nuk sillet keq në mënyrë të pahishme, nuk kërkon të sajat, nuk pezmatohet, nuk dyshon për keq. Edhe le të ndalojmë për një moment. A i trajtoni ju kundërshtarët tuaj në këtë mënyrë? Unë ja. Po ta supozojmë që një njeri nuk ju pëlqen juve fare. Për shembull, le të supozojmë një homoseksual. Edhe ju thoni është neveritshme, një njeri neveritshëm. Bibla thotë që ne duhet ta duam. Por ata që urrejnë Krishterimin, edhe ata duhet i duam. Apo dikë tjetër që është një kombi tjetër. Serb, a duhet ta duam, po Jezusi thotë duhet ta duash. Pastaj shikoni vazhdon me tutjet e para Korinthëve 13 vargu 6 deri në 8, përsëri thotë nuk gëzohet për padrejtësi. Është ligësi kur në fakt gëzohesh edhe në padrejtësinë e armikut tënd. Ose kur i ndodh diçka armikut tënd. Por gëzohet me të vërtetën. I duron të gjitha, i beson të gjitha, i shpreson të gjitha, i mban çdo gjë. Dashuria nuk ligështohet kurrë, edhe ndaj armikut tënd. Më lejtë të tregoni një histori. Në vitin 1567, mbreti Filip i II i Spanjës caktoi një person guvernator në kombin e tij dhe Luka ishte një armik i egër i reformimit protestant, në që jemi në kohën e reformimit. Rregulli i tij ishte që të shtypte me dhunë çdo që ngrihej kundër kishës katolike. Por ndodhi që mbasi e kishte ndjerë këto ligjin e tij për shkatruar çdo, në dimër një nga këta që ishte marrë për tu ekzekutuar, i shpëtoi në fakt ushtarëve. Edhe mbas ti u vu një ushtar. E ndërkohë që ato domethënë ai para ushtari mbrapa arrin në fakt në një liçen që ishte i rrezikshëm të kalojë. Edhe ky protestanti arriti që të dinte në anën tjetër të liçenit, por ndërkohë që ai doli me ta dëgjoi një zë që bërtiste. Ushtari që po ndiqte nga akulli që ishte vend i krisur, ai kishte rënë poshtë në ujë dhe po mbyti. Edhe ju thonë çfarë bëri ky krishter. Ai dëgjoi urdhrin e Jezus Krishtit. Ai u kthye mbrapsht, megjithëse ishte e rrezikshme edhe për të ecte përsëri në akull, u kthye mbrapsht edhe shpëtoi ushtarin. Kjo është dashuria e Perëndisë. Pastaj një reformator, George Wishart, nga Skocia, që është një bashkohës dhe mik i John Knoxit, u dënua të vdiste si heretik. Edhe në po çonin ta ekzekutonin. Ai që do ta ekzekutonte e njihte mirë këtë që do të ekzekutonte. Edhe ai e shikonte që kishte vështirësi ta ekzekutonte. Edhe ai shkoi tek ekzekutuesi i tij dhe i tha: "Të kam falur dhe e puthi në faqe. Ta mund të më presësh kokën." Kjo është dashuria e Perëndisë. Dashuria e Krishtit. Duja e thot armikun tënd. Perëndia na ka dashur neve kur ishim mëkatarë. Kur ne ishim rebel ndaj tij. Perëndia na ka dhënë birën e tij, ka dhënë gjakun e birë të tij. Na ka dhënë njëtën dashurinë në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë. Edhe na urdhëron të duam armiqtë tanë me të njëjtën dashuri. Dashuria vërtetë është dashuria për ata që nuk pret në kthim në një gjë prej tyre, që nuk pret në një shpërblim prej tyre, që nga dashuria që nuk kanë një dobi prej tyre. Kjo është dashuria vërtetë. Kjo është dashuria me të cilën Jezusi na urdhëron neve të tregojmë dashuri, madje thotë edhe ndaj armikut tonë. Kjo na çon tek komponenti i katërt.
mënyra e shprehjes së dashurisë hyjnore. Argumenti së katërt na tregon Perëndisë si ta shprehim këtë dashuri. Edhe ai thot kur ju mallkojnë, bekoni. U bëni mirë thot atyre që urrejnë dhe lutuni për ata që ju keq trajtojnë. Edhe në fakt mund të ndjekim shembullin e Zotit tonë Jezu Krisht. Sepse thot edhe ju thirret për këtë gjë, për çfarë? Sepse edhe Krishti vuajti për ne, duke lënë një shembull që të ecnim në gjurmët e tij, pra ne jemi thirrur të ecim në gjurmët e Krishtit. Ai nuk bëri asnjë mëkat dhe nuk u gjend asnjë mashtrim në gojën e tij. Kur e thyenin, nuk thyente. Kur vuante, nuk kërcënonte, po dorëzohej tek ai që gjykon drejtësisht. Nga njerë për ndjekja dhe vështirësitë mund të vinë jo vetëm nga besimtarët, por mund të vinë edhe nga besimtarët, me qëra fjala. Por prap arma më e mirë është që të bëjmë të njëjtën gjë që na urdhëron Jezu Krishti. Dhe lutemi për ta. Bonhoeffer, një pastor që vuajti dhe vdiq në mënyrë perëndimtare dhe u vra nga gjermanët nazist, shkroi për mësimet e Jezusit tek Mateu 5:24 dhe shkroi kështu. Kjo është kërkesa supreme, thotë. Përmes lutjes ne shkojmë te armiku ynë, qëndrojmë pranë armikut ton dhe lutemi për të Perëndisë. Pra ky është standardi suprem për besimtarët e Krishtit. Pra ne dëgjojmë me vëmendje. Ne shkojmë përmes lutjes tek ky armiku ynë. Qëndrojmë në anën e tij dhe lutemi për të Perëndisë. Si po na thret neve Perëndia të ndryshojmë sot? Çfarë po ju thret Perëndia? Dhe kalojmë tek komponenti i 5. Demonstrimi i burimit të dashurisë hyjnore. Në këtë mënyrë Jezusi thotë ne tregojmë që jemi bijtë e Perëndisë. Kur i duam armiqtë tan, ne tregojmë që jemi bijtë e Perëndisë. Ne demonstrojmë dashurinë tonë, demonstrojmë që dashuria jonë nuk është njerëzore, dashuria jonë është hyjnore, vjen nga Krishti, vjen nga Perëndia, që ne demonstrojmë që jemi bijtë e Perëndisë, jemi rilindur, jemi të Krishtit, jemi dishepujt e tij, po bëhemi si Krishti dhe duam si Krishti, jetojmë si Krishti. Pra demonstrojmë kush është ati ynë qiellor. Pra kush është ati juaj qiellor? Kush është ati im qiellor? Apo demonstrojmë se kush është ati ynë qiellor? Apo po demonstrojmë se dikush tjetër është ati ynë? Kur ne duam armiqtë tan, shkojmë kundra dëshirave tona, shkojmë kundra ndjenjave tona, në kundërshtim me atë që është e natyrshme. Edhe Jezusi na thret që ta mohojmë vetveten. Të jesh dishepull i Krishtit do thotë ta mohosh vetveten dhe të mohosh dëshirat e tua dhe të bësh atë çfarë e lavdëron Krishtin dhe që është e mirë për të tjerët. Por ne, çfarë po demonstrojmë në jetën tonë? Çfarë mund të thuhet për ne? Mënyra se si ne duam, këtë duam, dhe si e tregojmë dashurinë, a demonstron që ne jemi bijtë e Perëndisë? A demonstron që ne jemi dishepujt e Krishtit? Dhe kalojmë te baza e dashurisë hyjnore. Janë dy baza. Shikoni, Jezusi thotë që pse ne duhet të duam në këtë mënyrë. Jezusi thotë nuk ka rëndësi nëse njerëzit janë të mirë apo të këqij. Çfarë bën Perëndia? Perëndia u jep atyre diellin e tij. Megjithëse ata nuk pohojnë që dielli është i Zotit. Perëndia lëshon dritën e tij, rrezën e tij. Ai kujdeset për ta. Ky është favori i Perëndisë, pra Perëndia trajton me favor edhe të mirët edhe të këqijt. Ai lëshon shiun mbi tokën për të mirët edhe për të këqijt. Ai nuk kujdeset me ushqim vetëm për të drejtët, por edhe për të padrejtët. Perëndia jep pa dallim. Perëndia nuk ka dallim. Ne nuk kemi pse ta fitojmë dashurinë e tij. Dashuria e Perëndisë nuk fitohet, dashuria e tij është e hirshme. Dashuria e Perëndisë është favori i tij ndaj njeriu mëkatar. Dashuria është e bazuar jo mbi meritën, por është e bazuar mbi hirin e tij. Dashuria e Perëndisë nuk është e njëanshme. Dashuria e Perëndisë nuk është reciproke. Pra, Perëndia nuk thotë, nëse ti nuk më do, mua nuk të dua. Pra ne nuk mund të bëjmë asgjë për ta fituar këtë dashuri. Dhe Perëndia edhe një herë tregon dashurinë e tij në mënyrë të favorshme ndaj nesh. Perëndia desh aq botën sa ta birën e tij. Apo Gjoni 2:2, Perëndia shlyu mëkatin e të gjithë botës. Apo i para Timoteu 2:4, Perëndia është shpëtimtari i gjithë botës. Pra Perëndia dëshiron shpëtimin e të gjithë njerëzve. Ai dëshiron që ne të njohim të vërtetën. Perëndia nuk ka dashuri thjesht kur ne jemi njerëz të mirë. Perëndia na desh kur ne ishim armiqtë të tij. Pra ai kërkon që edhe ne në një mënyrë të duam armiqtë tan.
Perëndia ka dashur ata që kanë urryer Perëndinë, ata që kanë urryer birin e tij. Ai na fton neve të kemi të njëjtën dashuri. Dhe dashuria hynore është bazohet mbi hirin, edhe e tregon qartë. Ndryshe nga dashuria e Perëndisë, dashuria njerëzore është e bazuar në marrëdhënie reciproke. Nëse më do, unë të dua. Nëse më bën mirë, unë do të bëj mirë ty. Nëse kujdesesh për mua, unë do të kujdesem për ty. Nëse më trajton mirë, do të trajtoj mirë. Ose nëse sillesh keq, do sillem keq. Do të dua sepse meriton dashurinë time. Ke bërë diçka të mirë për mua. Pra, çfarë na thotë Jezusi? Kjo është dashuri njerëzore, nuk është dashuri hyjnore. Nuk është dashuri mbi natyrshme, sepse në fakt, shikoni vargjet 46-47. Nëse i doni, thot, ata që ju duan, nëse ju bëni mirë atyre që ju bëjnë mirë, nëse ju kujdeseni për ata që kujdesen për ju, nëse ju përshëndesni ata që ju përshëndesin, kjo nuk është dashuri. Nuk është dashuri, është egoizëm, është thjesht të duash një version të vetes tënde. Ose është egoizëm, çfarë doni ti thoni. Jezusi thot, sepse po të doni vetëm ata që duan, çfarë shpërblimi do të keni? A nuk bëjnë kështu edhe ta ngamblesë, nuk bënin ndonjë gjë të veçantë, këtë e bëjnë gjithë njerëzit. Edhe ta ngamblesë ishte një njerëz për çmuar, ata që mbledhin taksat, përfitonin edhe nga natyra, ishin njerëz të urryer. Edhe njerëzit e urryer, që konsiderohesh njerëz më të këqij, ata ta thotë duan njëri tjetrin. Ta ngamblesë, një ta ngamblesë, do një ta ngamblesë tjetër. Njëjtën gjë bëjnë edhe paganët, thotë. Ata që përshëndesin, paganët që kanë perëndi të rreme, edhe ato duan njëri tjetrin. Edhe ata kujdesen për njëri tjetrin. Pra nuk po bëjnë ndonjë gjë të veçantë. Pra, çfarë po na thot Jezusi? Jezusi po na thot që megjithse mund të mos ta duan, ne do t'i duam. Pra, edhe vetëm ata që kanë rilindur mund të duan në këtë mënyrë. Vetëm në këtë mënyrë demonstrojmë neve që jemi bijtë e Perëndisë. Pra edhe një, nëse përshëndesim vetëm vëllezërit tanë, vetëm ata që na pëlqejnë neve, çfarë veçantë është kjo? Të bëjnë edhe jo besimtarët, apo jo? Po apo jo? Do të përshëndesin njëri tjetrin çdo ditë. Të duash atë që të do, është njerëzore, por të duash ata që nuk të duan, është hyjnore. Janë dy gjëra krejtësisht të kundërta. Dashuria njerëzore është e bazuar mbi meritën. Dashuria hyjnore është bazuar në hir. Pra dy gjëra të kundërta. Jezusi na thret të duam me të njëjtën dashuri. Dhe le të kalojmë tek pika e fundit. Standardi që kërkon Perëndia. Jezusi e përmbledh tek vargu 48. Jeni pra të përsosur ashtu siç i përsosur Ati juaj që është në qiell. Jezusi përmbledh në fakt këto vargje 43-47. Në fund fare na thret çfarë të bëjmë? Të imitojmë Atin ton qiellor dhe jo botën. Ai thotë të jemi të përsosur si Ati ynë qiellor, pra nuk duhet të shqiptojmë as veten tonë, as të njerëzve të tjerë, por duhet të imitojmë dashurinë e hirshme dhe jo dashurinë njerëzore që është e bazuar tek merita. Edhe duhet ta theksoj edhe një herë, të duash ata që të duan, të bësh mirë atyre që të bëjnë mirë, të kujdesesh dhe të përshëndesesh për ata që kujdesen për ne, nuk është dashuri njerëzore, por edhe një herë është egoizëm. Apo të duan vetëm njerëzit e familjes, miqtan, nuk është dashuri e përsosur, por është vetëm dashuri njerëzore, se është e bazuar te merita. Dashuria e Perëndisë është dashuria që derdh fryma e shenjtë në zemrat tona, në mënyrë që ne të duam ashtu siç Krishti na ka dashur neve, ashtu siç Ati do që lëshon të diellin e tij, shiun e tij mbi të mirët dhe mbi të këqijt. Tani për ta mbyllur. Çfarë do thotë kjo e gjitha për ne? Perëndia na ka thirrur neve të duam siç na ka dashur neve, ai me një dashuri të sotshme. Të duam edhe armiqun ton. Megjithatë, përsëri mund të keq kuptohemi ne nga bota. Ne mund të duam në këtë mënyrë, por ne nuk përpiqemi të shpërblehemi nga bota. Ne nuk duam që të na duan të tjerët. Me dashuri përsosur të thuash të vërtetën me dashuri të tjerëve për lavdinë e Perëndisë. A kam edhe me lejon të drejtohem disa pyetje personale për ta mbyllur. A ka ndonjë fushë që ne duhet të pendohemi për sa i përket dashurisë tonë?
A ka njerëz që ne duhet fillojmë të duam, që ne nuk i duam, që nuk tregojmë dashuri përsosur siç Ati ynë qiellor. A ka njerëz që ne ua kemi kthyer të keqen me të keqe. A ka njerëz që ne nuk po i duam ata por i urrejmë. A ka njerëz që dashuria jonë është vetëm dashuri reciproke. Po na deshëm i duam. Po na përshëndesin, u përshëndesim. Po na bën mirë, u bëjmë mirë. Po na bëjnë keq, u akthejmë në të njëjtën mënyrë. Zoti ynë Jezus Krisht na thret neve sot të pendohemi dhe të fillojmë të duam ashtu siç ai na urdhëron dhe për cilën ai na ka shpëtuar, një dashuri pa interes për gjithë njerëzit, pa pritur në kthim, në dashuri e përsosur si Ati ynë qiellor. Pra le të kërkojmë Perëndisë të hetojë zemrat tona, jetët tona. Dhe nëse kemi padurim, nëse kemi mungesë zemërgjërsie, nëse kemi lakmi, nëse kemi mburje, nëse kemi pasjellshmëri, zemërim, inat, mendime të mbrapshta apo diçka tjetër ndaj dikujt, Zoti Jezus Krisht çfarë na thot? Na thot që ne duhet mendohemi sot. Mendoj se një fushë të veçantë që ne kemi nevojë të pendohemi dhe të rritemi si besimtar është fusha e kundërshtarëve tan politik. Kur ne flasim për ta, zakonisht kur flasim me inat, flasim me urrëtie, flasim me përçmim, flasim me zemërim, flasim me ngritje zëri, flasim nga mënyra më të çuditshme. Dhe ne e kemi futur këto njerëz në kategori që ne nuk duhet i duam, se na kanë bërë keq, na kanë lënë mbrapa. Dhe këta njerëz duhet i urrejmë. Vetëm gjë që këta njerëz janë të denj, Berisha, Rama, këto që i urrejnë ju apo mund të urrejnë, nuk e di. Këta meritojnë vetëm urrëtie. Jezusi thotë duani armiqtë tuaj. Asnjë fjalë e keqe nuk duhet të dalë nga goja juaj përveç se ajo që është dashuri dhe është përndërtim. A ka njerëz që ne mendojmë edhe një herë që nuk duhet i duam, që nuk veprojmë me dashurinë ndaj tyre. A keni mendime dhe veprime urrëse ndaj atyre që kanë bërë diçka keq ndaj jush, që nuk u kanë lënduar? Zoti po ju thret sot ju të pendoheni dhe të zëvendësoni urrëtitjen me dashurinë e tij, me mendime, veprime dhe qëndrime dashurie. Kjo mund të jetë edhe në familjen tuaj, mund të jetë në shkollë dhe mund të jetë në punë. Kontrolloni mendimet dhe veprimet tuaja si bashkëshort apo si bashkëshorte, si prindër apo fëmijë, me kolegë të punës, me shok apo me shoqe të shkollës, me njerëz që ju hasni kudo në jetën e përditshme. Zoti ju thret neve të pendohemi sot, të zëvendësojmë mendimet, qëndrimet, veprimet urryse, me mendime, veprime, qëndrime, motive, dashurie ndaj tyre. Atje ku nuk duam, le të tregojmë dashuri. Me vepra, bekojini, lutuni për ta. Zëvendësojeni pra urrëtitjen me dashuri. Në çdo lloj marrëdhënie të jetës tuaj, në çdo fushë të jetës tuaj. Përgatituni madje edhe për situata të vështira, lutuni o Zot që ju të doni armikun tuaj. Kur do herë që të tundoni dhe veproni me urrëtie, ndaluni dhe lutuni për personin që ju jeni gati ta urreni, ose të shprehni urrëtitjen ndaj tij. Lutuni për ta. Ne si krishterë besoj se kemi rënë në batakun e idesë që Zoti na ka thirrur neve të jemi njerëz të drejtë, ne jemi njerëz të moralshëm, ne jemi njerëz të durë këtij kombi. Ne nuk gënjejmë asnjëherë, ne nuk vjedhim asnjëherë, ne nuk shkelim asnjë urdhërim asnjëherë. Në fakt, nëse ju mendoni si krishterë i tillë, po mendoni në një mënyrë që është tepër e varfër. Ju jeni thirrur të doni jo në bazë të meritës, por të duam në bazë të hirit, të thotë që të duam siç na do neve Perëndia, të duam ata që nuk na duan, të duam ata që na urrejnë, të bëjmë mirë, të kujdesemi dhe të bekojmë dhe të lutemi për ta. Pra nuk është të vjedhim apo mos vjedhim çështja, të gënjejmë apo mos gënjejmë. Çështja është dashuria. Dashuria që do nuk vjedh, nuk gënjen, nuk mashtron. Dashuria e do të afërmën e vet. Çështja është dashuria. Perëndia nuk do të pyesë ju a vodhet a nuk vodhet, gënjyhet apo nuk gënjyhet. Perëndia do të pyesë a deshet atë person. Mos mendoni se jeni në rregull me Zotin sepse thjesht bëni gjëra të caktuara dhe nuk bëni gjëra të caktuara. Ju ne jemi thirrur për një dashuri të përsosur si Ati ynë qiellor, si Zoti ynë Jezus Krisht, si Shpëtimtari ynë, që na ka dashur neve jo me dashuri merituese, por me dashuri të hirshme. Atëherë kur ne ishim mëkatar, atëherë kur ne ishim armiqtë të tij, atëherë kur ishim në rebel, atëherë kur ne nuk mund të bindeshim atij, atëherë kur ishim të vdekur në fajin e mëkatit, ai na deshi neve
na fali të gjitha mëkatet tona, na ka bërë në të drejtë, sikur ne nuk kemi mëkatuar asnjëherë, na ka bërë shenjtor të tij, na ka bërë bijtë të tij, edhe na trajton edhe çdo ditë me hir, me favor, megjithëse ne nuk e meritojmë. Edhe ai na thret të duam në të njëjtën mënyrë. Edhe unë thras në emër të Krishtit të duam në të njëjtën mënyrë, le lutem së bashku. O Atë dashurinë e dhimbje në praninë tënde të shenjtë. Edhe duam të falenderojmë atë që ti na deshëm, atëherë kur ne ishim armiqtë tu. Falenderoj Zot për fjalën tënde, që është e qartë. Më fal Zot që ne shpesh herë shtrembërojmë fjalën tënde për të përshtatur natyrës tonë mëkatare, për të bërë atë që ne duam dhe për të mos bërë atë që do ti, atë që është më e mira në fakt për ne, atë që është vullneti yt, atë që është për lavdinë tënde. O Zot, na ndihmon edhe që me hirin tënd të vendohemi në çdo fushë ku ne nuk duam siç do Krishti. Ne nuk duam siç ti do, me një dashuri jo merituese, por një dashuri të hirit. Na ndihmon Zot të njihemi si njerëz të hirit. Na ndihmon të njihemi si kisha e hirit. Na ndihmon Zot jemi të tillë siç ti na ke bërë në Krishtin dhe lavdërohet Krishti përmes jetës tonë. Lutem Zot në qoftë një ka akoma beson tek vetja, të shpëtimit i tij, tek mirësia e tij, tek dashuria e tij, edhe çfarë ai mund të bëjë për të shpëtuar vetëm, lutem Zot për pendimin e tij nga vetëdrejtësia e tij apo e saj të kthehet te Krishti, të jap shpëtim, faljen e gjithë mëkateve, ta bëjë të drejtë të shenjtë, tregoj dashurinë e Perëndisë, ta doj Perëndinë me dashuri të hirshme të favorshme, ta pranoj si bir apo bijtë saj. Dhe lutem Zot për hirin tonë të frymës tonë të shenjtë, hirin pendues dhe besues në Jezu Krishtin, në emrin e Cilit ne lutem.